Ja që nuk ka njerëz që më njeh në të libra, më shikoj ku ndodhur dhe shumë i devotshëm. E takova dhe po pshitë. Unë e bëra pyetje konstante që bëjmë çdo njeriu si duket kë. Dhe kjo tha, duket shumë mirë. Në fakt duket shumë mirë për ne, por për fat keq duket shumë keq për Shqipërinë. Dhe kjo është arsyeja pse jemi mbledhur sot ne flasim për zgjedhjet. Jemi mbledhur flasim për zgjedhjet me shpresë se zgjedhjet do ketë, pavarësisht se nuk është dorën tonë, e nuk varet nga ne, e nuk kemi në arsyeja pse zgjedhjet mund mos ketë. Ne po bëjmë pjekët tona, si që kemi bërë në këto 5 muaj që kur libra është themeluar, duke punuar çdo ditë edhe çdo natë, për të arritur sot një organizatë politike që padyshim është më e denja që Shqipëria ka pasur në dekadat e fundit. Kjo është libra, ju falenderoj të gjithëve që patë mundësi në këto 5 muaj ta kthejmë në institucion që funksionon, që mendon, që vepron dhe që është gati të në zgjedhë për të fituar zgjedhë. Jo vetëm për librën, por për gjithë qytetarët e Shqipërisë, shtrohet do ketë apo nuk do ketë zgjedhje. Shqipëria padyshim, duke lënguar për 25 vjet, e duke vuajtur për 4 vjetet e fundit, në dhunën e kanabis dhe të krijimit organizuar, ka nevojë më shumë se çdo gjë tjetër për zgjedhje, sepse zgjedhjet për një vend me lëngim, për një vend të vuajtur e të varfër, dhe shumë polarizuar, për i vënë nështruar ku lirit paksohen për dit, dhe pasurije e pak njërzve rritë shtë dit, zjedhe pra për i vënë të tilë si Shqipëria, janë si zëpra për trumë për një rritë. Ato ja vënë mundësit popullet të votoj, ja vënë mundësit tiri lirë, të shprejë dhe të vendosë kush do të qeverisë. Për fatë keqë, e qëtëdija në Shqipëria është si ka mundësi, që ata që kanë qeverisën, ata që kanë qeverisur për vite me radhë, ata që kanë gjithçka në dorë sot, policinë, ushtrinë, bandat, paratë e zëvendit, vetë zgjedhjet, ata kanë frikë të zgjedhjet, dhe ne s'kemi frikë të zgjedhjet, ne duam zgjedhje, ata nuk duam zgjedhje, e pallë dy ditë të fundit, gjysma e qeverisë sot nuk ka pse të ketë zgjedhje, pse kanë frikë ta kanë zgjedhje. Se nuk duan të japin drejtën popullit shqiptar të votojë ashtu siç duhet, si gjithë popullit tjerë evropian. Se kanë frikë nga peshkimi. Kanë frikë nga ato që kanë bërë për 25 vjet, apo për 10 vjet, apo për 4 vjet. Kanë frikë se zgjedhjet janë një dëshkim popullor. Që po afron dhe sigurisht që nuk do vënohet. Megjithatë, kur do? Dhe si do? Që të mbarë zgjedhjet. Këto zgjedhje do duhet të ndryshë nga zgjedhjet e tjera. Jo vetëm për shkak të cilësisë së tyre, por për arsye se çfarë shkojnë votime. Nuk do të shkojnë votime këtë radhë, kur do të qofshin ato. Për të ndryshuar një qeveri me qeveri tjetër, duhet të japin fund një tranzicion 25 vjeçare, që ka kushtuar kaq shumë jetë. Ka kushtuar kaq shumë rini. Ka kushtuar kaq shumë shpresë. Ka kushtuar kaq shumë emigracion. Ka kushtuar kaq shumë plagë. Dhe sot për fat keq, për shkak të tre tranzicione, të cilën ja përgjigjes dy apo tre parti të vjetra, Shqipëria nuk është vendi që duhet të kishim dhe nuk është vendi që meritonin të kishim. Ne, si libra, e kemi të qartë. Ne duam zgjedhje. Ne duam ndryshojmë Shqipërinë. Se që nga dita e parë, ajo që kemi vendosur, ka qenë Shqipëria mbi partitë. Dhe prapë sot, kemi Shqipërinë mbi partitë. Dhe këtë aspekt, kemi ndryshim kolosal me partitë e vjetra. Dhe shumë shkurt dhe them kush ndryshim. Se pari libra është partia e njerëzve të zakonshëm. Libra është partia edhe shtëpia e njerëzve të zakonshëm. Dhe kjo është arsye që sot jemi kaq shumë. Edhe 5 muaj jemi shtuar në 10.000 antarë. Sepse njerëzit e zakonshëm, ata që kanë fituar jetën e tyre, me djersë, me punë, me dinjitet, dhe me dashuri. Këta janë njerëzit që duan sot të ndryshojnë Shqipërinë, edhe për shkak edhe në dobi të vetes tyre dhe fëmijëve të tyre. Ku a mendojnë, edhe ku a kanë provuar, se njerëzit e zakonshëm janë shumica e shqiptarëve, dhe shumica e shqiptarëve bëhet gati të votojë kurdo që qofshin zgjedhur. Ndryshimi tjetër
me partitë e vjetra, kemi shumë ndryshime me partitë e vjetra, në mendim, në organizim, në filozofi, në veprim, në mënyrë se si komunikojmë njëri tjetrin. Ndryshimi tjetër është që ne jemi parti e njerëzve të barabartë. Nuk ka asnjë nga partitë e vjetra që është parti e njerëzve të barabartë. Libra nuk ka pronar. Libra s'ka përpasur kurrë pronar. Libra nuk është në marrje. Libra nuk shkon në zgjedhje për të fituar. Libra shkon në zgjedhje për të ndryshuar. Edhe sigurisht në aspekt Libra-s, do duhet ta theksojmë. Libra do jetë, duhet të jetë, dhe ka për të qenë në çdo rast, partia e njerëzve të barabartë. Siç ndodhi para një muaji, kur në mënyrë kolegjale, edhe spektakolare do thosh, zgjodhëm për herë të parë me një votim elektronik njerëz që do të votojnë Libra-n. Ashtu vazhdojmë të zgjedhim edhe kandidatët tanë për këto zgjedhje. Libra sot shkëlqen. Biferën. Edhe biferat e partive vjetra. Një lojë që shkëlqen një dritë në fund të tunelit si. E treta. Qka është shumë rëndësishme për ne dhe duhet ta përsëris. Libra është sot në opozit. Libra është një parti. E cila ka dalë në opozit me vullnetin e vetë. Nuk ka dalë në opozit për të dyrit. Asë kush nuk e kanë dhirë Libra në opozit. Që shka ndodhë me partinë demokratike. Partia demokratike doli në opozit se u votuar kundër. Libra nuk është votuar kundër. Libra nuk është partije e vjetër, është partije e re. E cila vendon. E cila frymëson. E cila ka i korrekt për ndryshuar Shqipërinë. E them këtë, se do ta theksoj që jemi në opozit sot. Jemi në opozit me krim, edhe me korrupsionin. Jemi në opozit me një vend që po vërfrohet nga dita në ditë. Jemi në opozit me një mënyrë qeverisje e cila i jep shumë pak njerëzve, shumë pasuri, edhe varfron gati 3 milion shqiptarë, duke i marrë atyre për një taksa, rrushvete edhe bakshishe. Ndryshe nga qeveria rrëlindjes, ne besojmë se Shqipëria nuk mund të drejtohet më nga krimi. E sigurisht ndryshe nga partia demokratike, ka thash, ne kemi dalë në opozit me bindjen tonë. Ne jemi opozit vullnetit. Ne jemi opozit vullnetit mirë. Ne nuk nga ka detyruar kush dalë në opozit. As kush nuk ka përcaktuar fatin tonë. Ne, as kush, pra, nuk në ndikon. As kush nuk e emron. As kush nuk e influencon. As kush nuk e paguar. As kush nuk e korrupton. Kjo është arsye, sepse ne sot ekzistojmë si e vetmja premisë lirie dhe ndoshta e vetmja shpirt lirie në Shqipëri. Ne sot nuk kemi asnjë kusht përveç interesit publik dhe interesit Shqipërisë. Me gjithë përpjekjet e mëdha të partive të vjetra për të na sabotuar, për të mos na lejuar të futemi në zgjedhje, për të na fshirë nga ekranet, ne jemi këtu. Jemi çdo ditë më shumë. Sepse njerëzit kanë çdo ditë më shumë nevojë për një alternativë lirie, siç është Libra. Jemi sot më shumë se 10.000 anëtarë në gjithë Shqipërinë. Do jemi 2 fish mbas 6 muajsh. Ne sigurisht do jemi shumë më shumë në fund vitit. Do jemi shumë më shumë para zgjedhjeve, do jemi shumë më shumë mbas zgjedhjeve, kur do të qofshë zgjedhje. Çka kemi bërë në 5 muaj? Ne kemi një parti e re, por kemi një bilancë. Në 5 muaj kemi mbështetur të varfër. Kemi mbështetur shtres të mes. Kemi luftuar çdo ditë që drejtat e tyre të njëjë, të kthehen në normë në parlamentin e Shqipërisë. Pavarësisht aty ka një shumicë surdhë. E një pakicë me mecë, të cilat të dyja bashkë, e vetëm ai ditë bëjnë. Dhe i vetëmi konsensus që kanë është të bllokuar shqiptarëve zgjedhjet dhe integrimin në Bashkimin Evropian. Pyetja sot është për gjithë ne. Apo shkon Shqipëria më mirë, apo shkon më keq? Fatkesish vendi po shkon më keq. Shqipëria 25 vjet ka pasur disa rotacione politike. Disa rotacione politike me vot përgjithsisht një orë, disa herë lirë. Në jetën, në 25 vjetë, zgjedhjet nuk ka qenë kur më të rrezikuara, asë para 20 vitesh. Në vitin e mbrapsht 97, kur shumë antarë Libra-s janë sallë, ndoshta nuk ishin lindur. Asë 30 vjetë për para, në vitin 1991, kur Shqipëria nuk ishte, edhe s'mund kishte, një infrastrukturë edhe një mindar atyre të pluralistë. Që është e arse erën dhe rritu. Si ka mund që erën dhe rritu, kur zgjedhjet të rrezikohen, dhe mundësia që mos kemi fare zgjedhje ekziston më shumë se dje. Dhe kriza është sot më e thellë se dje dhe nëse do jetë akoma më e rëndë se sot.
Kush po bëngon Shqipërisë sot? Askush nuk na ka pushtuar. Por faktikisht ne kemi pushtuar vetë. Krim, korrupsioni dhe padrejtësia janë armiqtë që duhen mundur dhe Libra ka dalë sot me tej kundër tyre. Shikoj që ndo sot. Libra do të ju zgjedhë si e thash, por zgjedhje duke se nuk ka, edhe mund mos ketë. Ato mund shtyhet. Dhe ka shumë njerëz që përpiqen të shtyhen zgjedhjen për shkak të aftësisë edhe konfliktualitetit për pushtet, partive që administrojnë zgjedhjet. E kush i bën zgjedhjet në Shqipëri? Partitë e vjetra. Partitë e vjetra kanë bllokuar sistemin e drejtësisë dhe sistemin elektoral. Të dyja apo treja, apo disa partitë vjetra janë përgjegjëse për të krizën që kemi sot. A ka tregues më të qartë të dështimit spektakolar të partive të vjetra, se sa pamundësia e tyre kronike për të garantuar qytetarëve të Shqipërisë të drejtë në votë? Historia e këtij tranzicioni, në fakt, që ne duam ta përmbysim me çdo kusht, është histori sekuestrimi. Partitë e vjetra kanë sekuestruar pronat publike 25 vjet. Kanë sekuestruar drejtën për arsim publik, duke dhënë privatëve apo vetes tyre. Dhe së fundi, janë duke të duke sekuestruar edhe drejtën për zgjedhjet kryesh. Me këtë rast, u duhet të them sot se çfarë po ndodh. Dhe kush është qendrimi i LIBRA-s këtë situatë të një krize politike, e cila siç e thash, po jep shqiptarëve mundësinë për zgjedhje kryesh. LIBRA beson se çdo përpjekje për të larguar nga kutitë e votimit krimit dhe korrupsionit është e vlefshme deri në pikën që nuk kalon nga çadra në një cirk. LIBRA me jetë beson se ia vlen çdo sakrificë për të hequr katër partive që sot administrojnë dhe numërojnë votat tona, për të numëruar votat e 3 milionë shqiptarëve, cilët duhet zgjidhin kush i qeverisë më shumë edhe më mirë dhe kush garanton më shumë barazi dhe cilësi jetë. Vetëm në 2 muajt e fundit, ndryshe nga gjitha partitë që administrojnë zgjedhjet, LIBRA është e vetmja që ka bërë disa propozime, jo vetëm për të ndryshuar sistemin elektoral, jo vetëm për të hequr dorë nga financimet e dyshimta, jo vetëm për të ndryshuar mënyrën e numërimit nga partijat edhe militant në numërim që e bëjnë qytetarët e zakonshëm të Shqipërisë, por LIBRA ka pasur disa propozime për dalje nga kriza, që sigurisht s'e marr parasysh, edhe s'ka mundur marr parasysh, sepse pavarësia e kësaj elite të kalbur politike shkëlqen sot më shumë se luksi i tyre. Në gjithë, ne sot ka një debat. Për zgjedhje, ne nuk mundrim jashtë. Ne kemi pa mundrim jashtë të di, duke bërë presion, se zgjedhje duhet të ketë me çdo kusht. LIBRA nuk beson se vendi ka mundësi sot të përballojë një bashkëqeverisë të partive të vjetra, cila do sulet mbi interesin publik për ta shkallëmuar e të vërtetë për të vënë shkelim në atë gjatë 3 apo 6 muajve të ardhshëm. Bashkëqeverisë, çka fakt edhe mund do, edhe po duhet ne ta bëjmë. Do ishte një ndjedhje në bashkëpunim. Sot kemi dy parti që grabisin, edhe abuzojnë për ditë. Për disa javë mund kemi 10 që ndajnë administratën publike të Shqipërisë me copa. Dikush merr tatimet, dikush merr doganat, dikush merr arsimin, dikush merr spitalet, dikush merr hipotekat. Kjo është ai për përgatitje të bëjmë. Ne sigurisht jemi pjesë e saj. Edhe s'mund të jemi pjesë e kësaj. Nuk mund marrë pjesë në shqyrjen me copa të administratës publike edhe të vendit tonë. E thashë që ose duan le ta bëjmë. Ne kemi detyrimin të tregojmë shqiptarëve se kush është kosto dhe kush është fatura e kësaj përgatitje për bashkëqeverisjen. Vendi sot ka nevojë më shumë se kur për parti që marrin përgjegjësi, por që nuk ndajnë favore. Por nëse duhet ta bëjmë, le ta bëjmë me kushtin që mbas këtij kaosi, të paktën kemi zgjedhje mira dhe në fund fundit këtë zgjedhje. Me gjithë, si shka nërë punët, nëse nuk do këtë zgjedhje, edhe për paktën 2-3 javë të arshme, do shtohen shumë ataj të rëkojnë shtyrë e zgjedhjesh. Shikoni sa banale këta. Dikush thotë që
Zgjedhjet duhet marrë kone gjërshire. Dikush tjetër thot, duhet marrë kone rusht, i shtatorë. Ne themi që ka rëndësi të këtë zgjedhjet lira. Rëndësi ka të këtë zgjedhjet lira. Kur do qofta jo, dhe vota kohën, të vitet ashtu si që është. Dhe ne besojt. Sa është pjekur ajë sa duhet, për ndëshkuar të gjitha partitë e vjetë. Sa në takon ne? Kemi më shumë se një vit. Kërkojmë me çdo kusht rrëzimin e kësaj qeverie. I them gjithë atyre që kanë votuar në parlament. Përfshin dhe LSI-n. Përfshin dhe LSI-n që gjysma qeverisë. Që në qofse do, ditë parlament, bëjnë një mocion. Ta rrëzojmë për qeverisë që meriton. Dhe dy mandatet e LIBRA-s do jenë çdo ditë, edhe çdo natë, aty për të rrëzuar pa kushte qeverinë e Edi Ramës. I cili ka rrëzuar kohë afër. Të paguaj shpimin për shkatrimin e lirisë, edhe për frimin konstant të vënë në të karërjetë. Ne emigrarët arruzuar të qeveri qdo ditë, si që emigrarët sigurisht, për nëzitur qdo mundësi bashkëpunimi dhe dialogu, me së gjitha partive parlamentare, për gjithë një zgjidhje për krizën, apo për dialoguar, po sigurisht, nuk do jemi, dhe nuk kemi gatë, për të zëvëcuar qeverinë Edi Ramës, me qeverinë Sali Berishës. Këta dy, për fatkesh, janë problemi i dy dekadave të fundit, dhe ne nuk mund lejojmë, edhe s'duhet lejojmë me asë një çmim, që t'jene problemi i dy dekadave të ashtë. Shkosh, nga Edi Rama ke Sali Berisha, është më kejtë se shkosh nga shimë mbreshë, është më kejtë se shkosh nga këleta dhe i patak, është isoj se shkosh nga baltën lumë. Ne jemi kundër të dyve, si fenomen i shekullit kaluar. Pra ne më thëmë sot, se nuk duhet lejojmë që shekulli i kaluar, qeverisë të shekull. Dhe ata që kanë qeverisur gjyshrit, qeverisë dhe nipat e Shqipërisë. Ne duham që Shqipëria ndryshojë. Dhe t'i rëvën didejnë, t'i rëvën normal. Një vën ku nipër i punojnë, në një të ndeshme, për paguar pensionet e gjyshrit. Njerëzit thonë se burat e shtetit në përgjësi të akon historisë. Po kjo fjalë nuk shkon për burat e shtetit Shqipërisë. Burat që ka qeverisur shtetin tonë për 25 vjetë, nuk kanë më mundësi të takojnë historisë, ata duhet të takojnë me çdo kusht drejtësisë. Historia e ashme nuk duhet, edhe nuk mund tjetë, historia e tyre. Po historia e një popullë të lirë, që vendosë drejtësimit kaluarë, dhe me tarë më në vetë, dhe libra duhet çdo përpjekje, dhe çdo sakrificë që kjo vendosë sa më shpejtë. Ne nuk imi vërë asë një kusht, ndryshë nga gjithë partit që janë parlament sot, asë një kusht, reformës drejtësi, dhe mund të votojmë që sot, që tani, që nesër, çdo ditë, pa kusht, dhe pasi koncesion, vetingun që partit e vjetra kam blokuar. Pra ne jemi gati për gjithë shka, që shqiptarët kanë zgjedhjet lira, po mendojnë në fakt, se të gjitha partit e vjetra, janë në fund ciklit tyre politikë, edhe në fund ciklit tyre historikë, dhe si çdo gjales, ato s'kanë më shpirë, a nuk kanë më ndjenjë, apo nuk kanë më prekje, por kanë vetëm interes për të mbijetuar dhe për të mbajtur gjallë interesat e tyre financiare, korruptive dhe ekonomike. Dhe për të shkak, nuk besoj. Sa do të kenë mundësi të bëjë një zgjidhje në interes të vendit, në interes të publikut. Nuk kam pra besim se partive dhe të rakatë besim, apo fantasi, apo zemë, për të zilë të krisë, dhe për të marrë për të pishë, për të një tonë. Ato fatkesisht, për atë rejshin zvarë, në rrëmë në shkatrinë, në rrëmë në pasgjishme të krisë, dhe në rrëmë një ekonomikë do pasojë, se vëqme më shumë të opsi, dhe më unë në të vëndet të punës. Në fundë të krisë, për të shmimin e tyre, rëzikojt një më të varë, të kejmë më pak vëndet punë, dhe t'jemi shumë më pak, t'jemi shumë më pak, në vënd nga cili për shkak se qeverisje, në qimi shqiptarë në vitë, largohen me Shqipërinë. Shumë të rinë, në fund sa krizë e do shumë të këniku, se në qofë se ka krizë mund zhjithë për 3 apo 4 javë, kjo mund shkoj 4 apo 5 vjetë në ashtë, mund që gjërojt nga i parlament tjetër, edhe nga i parlament tjetër, dhe që ndodhë me Shqipërinë, që ndodhë me shpresë atë e një prezit rinë, njës vëri se tu nuk ka shpresë, e nuk ka punë, e nuk ka mundësi.
për siguroj një darme, me dinde. Libra, sot për sot, nuk ka si mund si tjetë, vetëse të tregoj shqiptarve të vërtetë, edhe kjo është e vërteta, partite vetra nuk kanë arsi, dhe nuk kanë mundësi për asgjë të krizën. Me kjo të ka zhiti, a kanë punë fare zhiti, u thëmë që ka, sigurin që gjithmonë ka i zhiti. Unë nuk mendoj se duhet presi që partite vetra shkatrojnë njëra tjetër si do të me bandë, që azjesojnë njëra tjetër në luftë e sipër. Pa në shqipton vide mirë që se kjo ndodhë, edhe kjo paka shumë, është duke ndodhë, nuk e së ligjë, ja duke azjesuar njëra tjetër për interes edhe për fitim. Pa përshë shumë, ne kemi rrugën tonë, ne të përbishme që ditë, kemi më shumë, për të marë atyre monopolin e drejtimit vëndit. Trejnë dhe shqiptarë dhe ndërshën, duhet bashkojnë edhe usonë e bëjnë thirrje gjithë, i bëjnë thirrje gjithë, të rinjve dhe shqiptarëve ndërshën t'i bashkojnë LIBRA-s, jo si i parti së fardo, po i se parti që garanton shpresë, si i parti e njerëzve të barabartë dhe njerëzve të zakonshëm, që mendojnë që Shqipëria mund të administrohet shumë më mirë në mbrojtje të interesit publik dhe interesit përbashkët. LIBRA ka vendosur pra tetë buzullën e lirisë në vitet e ardhshme dhe në kohën e re që sapo ka lindur. Urim të gjithëve, sukses LIBRA-s, e sigurisht sukses e njëjtë partive të vetra. Tani përpara se të kalojmë në